horoskopit ditor e Merkur 19 prill 2023. Dashi. Për shkak të ndikimit të madh të Jupiterit sot do këmbënguni shumë për disa gjëra dhe do kërkoni të dalë juaja. Ju që keni një lidhje nuk do luani ndershëm me partnerin madje mund t'ja punoni edhe pas krave. Marrëdhënia do vi duke u përkejsuar nga ora në orë. Ju beqarët do keni takime, por duke qenë se do ishpalosni që në fillim listën e gjërave që ai duhet të plotësojë, do ikë me vrap. Në punë nuk do i duroni dot kritikat as të kolegëve, e as të reprorëve. Shumicën e kohën keni për të qenë me nerva. Në planin financiar do ju duket sikur nuk do mund ta stabilizoni dot asnjëherë gjendjen. Demi. Hëna në vend që t'ju ndihmoj sot mund t'ua bëj gjërat edhe më të vështira. Nëse keni një lidhje ju nuk do bëni asgjë për të mbajtur pranë partnerin, por për fat do jetë ai që do kujdeset për çdo gjë. Pasditja dhe mbrëmja kanë për të qenë edhe më emocionuese. Ju beqarët do flirtoni ndonjëherë edhe pa dashje, por do tërhiqni pas vetes person. Atë jashtë zakonshëm. Sipas horoskopit, në punë do ju dalin sfida goxha të vështira, të cilat zor se do i kaloni me sukses. Nëse merrni me tregti gjërat kanë për të qenë edhe më të vështira. Edhe financat do jenë delikate, sidomos nëse shpenzoni kuturu. Binjakët. Gjatë kësaj dite nuk do jeni shumë të qëndrueshëm në mendime. Nëse keni një lidhje mundet t'i kërkoni partnerit të bëjë disa ndryshime në pamje, sepse ka filluar të mos ju pëlqejë më me stilin që ka. Nga dashuria, ai do jetë i gatshëm të bëjë gjithçka. Ju beqarët do jeni modest dhe kjo gjë do ju bëjë më tërheqës. Do merrni ftesa interesante. Sipas horoskopit, në punë do ju vinë në majtë të hundës urdhrat e shefave dhe do mundoheni të shpëtoni një herë mirë nga atje ku jeni. Nëse ëndra juaj është të jeni pronarët e vetes, duhet të shtoni përpjekjet. Shpenzimet kryeni me limit sepse përndryshe do keni vështirësi. Gaforia. Dielli do ju bëjë të mos i kaloni limitet gjatë kësaj dite dhe të jeni për herë të kujdesshëm nëse keni. Një lidhje do keni dëshirë të qëndroni sa më shumë kohë me partnerin edhe sikur thjesht të rini pa folur. Kontakti fizik do ju mbush me energji pozitive. Ju beqarët fati do ju çojë në vendet ku do takoni persona interesante për të cilët do lindin ndjenja të forta. Në punë do keni ide shumë të mira, por mbi të gjitha dëshirë për të bërë ndryshime rënjësore. Shefat do ju vlerësojnë për çdo përpjekje që do bëni. Financat nuk do jene të këqia, por po filluat të shpenzoni kuturi situata mund të ma. Rëta të pjetën. Luani. Fal Jupiterit do jeni më të vendosur të ecni për para sot pa menduar për ato që keni kaluar. Nëse keni një lidhje, do i haroni një herë mirë mos marveshjet dhe do bëni gjithçka që çdo qas të jetë sa më i bukur. Sensualiteti, përkujdesi dhe qetësia do jenë virtytet që partneri do pëlqejnë më shumë. Nëse jeni beqar, jetojeni jetën si t'ju vi dhe mos mendoni çfarë do thonë të tjerët. Në punë Marsi do ju bëj më të ndërgjeshëm dhe do i dëgjoni me kujdes ato që do ju thonë eprorët. Sa do të vështirë ta keni për të realizuar çdo gjë, duhet fillimisht të tentoni. Financat mund të përkeqësohen në mënyrë të papritur. Virgjëresha. Ditë negative do jetë kjo dhe sotmja. Keqkuptimet do jenë të shumta në çdo fushë. Për ju do që jeni në një lidhje do ketë trazira të shumta. Me partnerin do keni debate të vazhdueshme dhe asnjëri nuk do toleroj. Situata në disa momente do jetë vërtet alarmante. Ju beqarët me shumë gjas do mbylleni në vetvete dhe nuk do pranoni të dilni me askën që do ju ftoj. Në planin profesional duhet të tregojeni sa më diplomat që të mundeni sepse vetëm ashtu do arrini të ruani qëndrueshmërinë dhe nuk do humbisni pozicionin që keni. Sektori i financave do vazhdoj të mbetet i mbrojtur edhe sot. Do dini si t'i bëni llogarit dhe nuk do gjendeni në vështirësi. Peshorja. Ana dhe Plutoni do ju bëjnë të jeni të lëkundur sot. Herë do keni dëshirë të veproni e herë do keni frikë nga dështimet. Për ju të dashuruarit, gjërat kanë për të ecur më mirë. Partneri do ju bëj komplimente dhe ju do ndiheni më të plotësuar se më parë. Ju beqarët do jeni edhe më të privilegjuar sepse hyjet do krijojnë jo vetëm mjedisin, por do ju gjejnë edhe personin që do ju përshtatet në çdo aspekt. Sipas horoskopit, në punë do filloj të marrë formë një projekt i ri. Do ju dalin goxha vështi. Rësi dhe do gjendeni në dilema, por në fund do vendosni dhe do arrini atë që doni.
në planin financiar mos luani shumë me zjarrin. Akrepi. Urani do ju bëj më shumë se sa duhet autoritar sot dhe kjo do ju sjell goxha probleme. Nëse jeni në një lidhje do grindeni gjithkohës me partnerin sepse ju do preferoni që gjërat të bëhen si doni ju. Mos e teproni nëse nuk doni të ndaheni shumë shpejt. Nëse jeni beqar do preferoni të dilni me disa persona vetëm për t'u argëtuar pasi ende nuk do ndiheni. Ati për lidhje serioze. Në punë do jeni gjatë gjithkohës me nerva dhe të pavendosur. Gjërat nuk do ju ecin si i kishit parashikuar dhe kjo për gabimin tuaj. Në planin financiar mund të fryjnë stuhi të fuqishme dhe do ndiheni keq në disa momente. Shigjetari. Sot do e shfrytëzoni ditën për të medituar dhe për të gjetur paqen shpirtërore. Nëse keni një lidhje do bëni të pamundurën për të rikthyer harmoninë, begatinë dhe komunikimin. Edhe partneri do tregohen më i dashur dhe më shprehës. Ju beqar. Nuk do ndiheni më vetëm si më parë sepse disa persona do ju joshin dhe do arrijnë t'ju bëjnë për vete me fjalë të ngrohta. Në punë mos u mundoni të ruani marrëdhënie të mirë me forcë me kolegët. Shihni vetëm të realizoni objektivat dhe të përmbushni detyrat që ju janë dhënë. Gjendja e financave do filloj dalë nga dalë të përmirsohet, por mos prisni mrekulli me njëherë. Brit qapi. Për shkak të kundërshtimit të Venusit me Marsin, gjërat nuk kanë për t'ju ecur mirë sot dhe do ndiheni keq në disa mom. Ente. Nëse keni një lidhje do acaroheni edhe për gjërat të vogla me partnerin dhe do thoni fjalë shumë të gabuara. Mund t'i kujtoni partnerit edhe disa nderet që i keni bërë. Ju beqarët do e keni të vështirë të gjeni princin e kaltër pa pasur një mbështetje dhe kjo do ju brengos. Në fakt miqt të cilëve do ju telefononi kanë angazhimet e tyre. Si pas horoskopit, në punë do bëni gabime pas gabimesh dhe nuk shpesh do ndiheni plotësisht të rënuar. As në planin financiar mos prisni përmirësime të. Edha. Kënaquni me aq para sa do keni. Ujori. Falhënës që do ndikoj fuqishëm sot, do mund të gjeni ekuilibrin dhe do i bëni edhe të tjerët të ndjenë sa më mirë. Ju të dashuruarit do keni një marrëdhënie të adhurueshme me partnerin dhe do bëni çdo gjë që të ndjeni për herë të lumtur. Do ndani edhe disa sekrete familjare e do ndjeni më të qetë. Ju beqarët do i lini gjërat të rrjedhin natyrshëm dhe do i mbani hapur portat e zemrës. Mbase mund të ketë edhe diçka interesante në mbrëmje. Në punë do ndiheni shpesh nën presion dhe do ju duket sikur mezi do ja dilni mban. Nuk do i arrini dot të gjitha objektivat. Merkuri do ju bëj të logjikshëm me shpenzimet dhe gjendja do jetë e mirë. Peshqit. Hëna do ju ndihmoj sot të merrni vendimet e duhura dhe në mënyrë përfundimtare. Nëse keni një lidhje nuk duhet të hezitoni për asnjë moment të shprehni ndjenjat dhe nuk duhet të acaroni atë që keni në krah. Dijeni se po filluan problemet zor se do rrimë këmbeni lehtësisht. Ju beqarët do jeni më të indur sot dhe do vendosni të pranoni lidhjen me ik që ju ka propozuar. Në punë mos u avini veshin kolegëve, por reflektoni dhe hidhni hapat e duhura. Financat do i menaxhoni me më shumë për kujdes, kështu që gjendja do filloj të përmirsohet pak e nga pak.